Ndihmoni sa loja e fundit, ndihmoni sa loja e fundit, ndihmoni sa loja e fundit, o njerëz, ndihmoni. Tre lule, njerëz. Ndihmoni më robot jala që atë pikë që loje, erdhi bosi. Tri zote, ndihmoni tri lule, erdhi bomba, ndihmoni më robot, ndihmoni t'ja marr, t'ja laj. Ndihmoni t'ja laj që atë pikë e fundit, s'po ju kërkoj loj më, o njerëz, e fundit, ndihmoni. Për dy më robot, për dy, aman. Aman t'ja laj që atë balenë, o njerëz, please. E X2 o njerëz, X2, X2. Prit. X2 presa të më tërblua çuna. Shihni bre pak lë. E keni X2, të vejmë pak kështu dritë që të na shkëlqejë fytyra. Për dy, Leshi, njerëz, për se. dy. Kush më gjujti kështu? Puthje. Emër sa me. Kush më gjujti puthje? Për dy më robot, o njerëz, futi merr më që t'ja laj që atë pikë, o Boss, njerëz. o boss, thank you so much, çuna goca. Lene marë, qa bë kisi i fort, marë, qa bë kisi i fort, marë, unë të lidh. Për dy, o njerëz, jepi më robot. Edhe kur ora duhet. Au. No, i gjujtën balen. Më në si trujtë zotë. Kush është ky që ja gjujti balen, marë? Ja gjujti pa leje? Kush gjujti ty balen? Po çfarë halli ke ti marrë se kush më gju mu? Po Ajo kështu njerëzit ty telefoni, pra. Si ja kapi, shumë mirë se më do zoti mu, se ky do me bëhile. Po kështu filtrat. Zotin do mu, si ja ka pas një x2 atit. Po kështu filtrat e hiq filtrat. O Ina, se s'kan me Tani, gjujt. ma vonë, o bejt. O njerëz. Që ka fytyrën pa rrudha, shife. Shife, afroje fytyrën. E shef si është me filtr? Është me filtr. Po shi mor si më duken kërqimet e Po ti fytyrës. s'keni rrudh mërë, ti je 40 vjeç që s'keni rrudh mërë. O jam 34 vjeç, o ti arush. Se jam 40. Po, Jam 34. Jam Ah, 34, po, unë i bëj trajtime fytyrës, zoti, unë e kam fytyrën shumë të pastër. Afro ti dhe shife si dukesh ti te kamera, afro ti. Afro, afro, afro. Shi mor si më duken krejt rrudhat, she ku i kam rrudhat? Shi? Ti për zotën kur e rrudh, unë se shoh. Po s'kam rrudha. Hej, zot në s'kam më rrudha? Ky do më mbo plak me zor. Unë përdor produkte shumë të mira për fytyrën. Njëri thot dukesh si 40 vjeç. Unë përdor produkte për fytyrën shumë të mira dhe i bëj shumë trajtim fytyrës. Shumë trajtim. Kjo je për 50 vjeç, i thot. Ani 50 vjeç le të jem, moti. Qa po ju intereson juve? 50 Jo, vjeç dhe më jam. A? Po mirë më 50 vjeç jam, qa problemi ke ti? 50, 50, pse që është ky? Kua, ky që është me, e, mos bullizo njeri, shi vetën tatë si dukesh si majmun. Foli Loes, pa e shikoj, e shikoj. Po mirë, mërë, unë s'kam Paktën unë s'kam thonë jam i bukur, mërë, ti tha je i bukur, mërë, unë s'kam thonë, mërë, Jo, o njerëz. s'kam thënë se jam e bukur, ti je Mërë, të njerëz, po keni snaj, po njerëz. O çu, Po futja një snaj, po njerëz, hajde t'ja loj që të pikë, mas, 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 mas. snipe, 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 snipe. Ma, Wow! Sa ku më ba unë? Vesën prap të koka. Thank you Po so mirë, much! a bën me Lutja a bën me sot e parë, na- këngën ton. Ju dua shumë më njerëz, shumë faleminderit. Zoti ju bekoft, shumë shumë faleminderit. O Zoti, inshallah Zoti ju shpërbleft në të mira. Ah, Xhelal, Bosi, Bricenton, Hasan, Rebeli, Andrea dhe ju që më keni bërë like, e keni shpërndar live-in, Zoti ju bekoft gjithëve. Me ves. Po shje mos që më ka dhimbre. I që ka Si sperm. O shje more. Na shpife. Shtas, lop. E, po dal, si e lopa. Ke parasysh lopa tash. Ke parasysh kur pjell lopa, këta e pjellja lopës ta ka hedh në kokë ty. Lop, shtas. Hape tash se del lidhi. Kjo po dal, na e shpifi. Për zot, kuku për mu. Pa dhe mu si mbin fjalët. O pritën këto, qa dënimi t'i japim të shi se na shpifi? Qa dënimi t'i japim? Hajde vlla, ta laj që atë balenë, unë po, a tha muli me pastë vlla. Apo pse hodhe vezën pra? Po lu, që t'luj. Ani, okej, okej, atëherë këtë loje ke mully me past. Me past që t'i bësh trajtim syve këtu. Këtë loje ke me past. Nëse fitoj unë të laj balenën. Po, po, po.